Vale e motit të keq në Greqi, quajtur Balos, ka lënë pas në dy ditët e fundit një të vdekur në jug të ishullit Evjas dhe dëme kolosale në infrastrukturë, banesa, biznese, automjete, kultura bujqësore dhe blegtori, kryesisht në Greqinë perëndimore dhe veriore, ndërsa probleme të mëdha ka shkaktuar në gjithë Atikën. Prej pasdites të sëpremtes e deri në mëngjesin e së shtunës, rreshtje intensive janë regjistruar në Athinë, në Greqinë perëndimore, në Patra, Peloponez dhe Ardh. Në Agrinjo, Përein dhe Lumenjt kanë dalë nga shtrati dhe dëme të shumta kanë mësuar fermerët në parcelat me të mbjella. Në Kretë, rreshtjet intensive kanë prekur dhe zonat e dëmtuara nga tërmeti, ndërsa shumë fermerë kanë humbur bagtit. Gjithashtu dhe në Greqinë e Veriut, banorët në Selanik, Langada dhe Halkidiki kaluan një natë të vështirë pasi ka pasur dhjetra shtëpi të përmbytura në disa zona, si dhe operacione të forcave të zjarfikësve për banorët izoluar nga ujërat. Dëme kolosale janë regjistruar në ishujt e detit Jon, Itak dhe Korfuz, ku organet vendore kanë shpallur gjendjen e jashtëzakonshme. Në disa fshatra shtëpit janë përmbytur nga ujë e balta, makinat kanë përfunduar në det dhe barkat janë shkatruar. Sipas meteorologëve, në orë në vazhdim vale e motit të keq do të vazhdojë në zonën qendrore të detit Jon, në pjesën perëndimore të Greqisë kontinentale, në Peloponez dhe ishujt e Egjeut Verilindor, përfshirë dhe zonën e Halkidikis. Opozita greke ka akuzuar qeverinë dhe autoritetet lokale për dëmet e shkaktuara dhe gatishmërinë e aparatit shtetëror në raste të tilla, ndërsa pamjet me autobusin e izoluar nga ujrat në një prej rrugëve kryesore të Athinës kanë sjellë edhe ndërhyrjen e prokurorisë që ka kërkuar të hapet një hetim i posaçëm paraprak në mënyrë që të zbulohen shkaqet e përmbytjeve në zona të ndryshme të kryeqytetit. Për Top Channel, Selanik, Aleksandër Marku.